Happy Rabadan ka organizuar një giveaway për ndjekësit e saj, duke u dhënë mundësinë të bëhen pjesë e eksperiencës së Ferma VIP. Marko Gjona nuk është thjesht një vizitor, ai do të bëhet për pak orë fermeri i 8. Ju ftojmë ta mirëprisni dhe ta bëni pjesë të këtij rrugëtimi të veçantë ku ka vatan, je dhe ti. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Si kalon? Si jeni? Gëzuar me Mirë se u birrën gjeta. vatan, që sa ka mundësu ardhjen këtu. Marko, sot kemi punë. Tani ti, Marko, do na tregosh kur ditë mirë është se kemi gjetë akoma, thuaj të vërtetën. Marko, po si dukemi më të bukur kështu live apo nga televizioni? Më të bukur kështu live. E mërvis, mërvis, ha, mashallah, mashallah. Atë këtë domate duhet me shku pa bluzë kështu si të zej turpit, s'kuqen. Pe, bu munum, Kemi provu. A ke qef të kalosh ja 2 orë Eros me Mozin? Kush është i preferuari jot? Tregohet. Në tregohet. Lopët e mia. Oh, shiko kush të priti? Ky është Oli. Ishte goxha mirë. Që kur më tha mirë që merr pak mbushi ujë e pastroj. Nga një firmë këtu te Edhe unë ta kem kujtim Marko, si nga vatani, si Marko, nga, ti sa më si nga priti. Ma bërë edhe zemrën që ta di kur e kam. Mirë pafshim, faleminderit. Fala paç. Fala nga shkolla. Fala. Ishte një nocion ndryshe. Pafshim, kalofsh mirë. Fala mi bëni bujar. Edhe mos e ndaj vatanin, ha, mos e Jo, jo. ndaj.